Mungojnë në mjekës në ambulancën e rajonit nëmër 4 të qytetit të Korçës. Janë vetëm 4 mjekë të përgjithshëm që mbulojnë 3 ambulanca, ku marrin shërbim banorët e lagjes nëmër 6, 7, 8 dhe 17 të qytetit të Korçës. Sipas dhjetorit të qendrës shëndetësore nëmër 4, nga 6 mjekë që duhet ishin, janë vetëm 4 dhe u duhet të përballojnë dy fishin e pacientëve, nga 2500 që është në kontratë në 5100 pacientë. Janë të sëmurët kronikë ata që detyrohen të presin mjekun për të kryer vizitat dhe marrë shërbimet që u nevojitin. Sa është shumë e drejtë këtu. Tashi unë jam një sëmurë, do të them kardiak, kam 10 vjet që voj. Me zemër jam, me mushkull jam, me një mik nuk mund të bëj gjë të ditë ka vetë. Duhet të një mik tjetër. Këtë duhet ta kontrolloj shëndeti. Për këtë problem, sipas dhjetorit të qendrës shëndetësore nr. 4, Ilia Gaspari, është në dijenie dhe fondi sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Por kjo gjendje vjen për shkak të mungesës së mjekëve, probleme të cilin shëndetësia është ndeshur vitet e fundit.